Ish platforma Twitter, tashmë e njohur si X, do të mbledh të dhënat biometrike të përdoruesve të saj. Konkretisht, rrjeti social do të mbledh fotografitë e fytyrës së përdoruesve në kuadër të një prej politikave të saj për përditësimin e privatësisë. Personat e regjistruar në shërbimin X Premium mund të zgjedhin të ofrojnë krahas fotos një selfie për verifikim. Në bazë të politikës së re, X mund të mbledh edhe të dhënat personale të punësimit dhe edukimit. Kjo do të bëhet për të rekomanduar vende pune për përdoruesit për t'i ndarë të dhënat me punëdhënësit, thuhet në një komunikat. Gjithashtu spekulohet se platforma e komunikimit online mund të ofrojë shërbime rekrutimi. Në muajin maj, kompania X Corporation bleu shërbimin për rekrutimin teknologjik të quajtur Lasky. Ajo ishte blerja e parë si kompani që kur miliarderi Elon Musk bleu Twitter vitin e kaluar për 44 miliard dollar. Politika e re për privatësinë do të hyjë në fuqi më 29 shtator.